gazetarëve dhe gazetarëve të pranishëm në sallë që ndjekin këtë konferencë shtypi, qytetarëve kudo që ndodhen. Kaluan 10 ditë nga masakra e Shkodrës, në të cilën 4 qytetarë të pafajshëm u ekzekutuan në rrugë kryesore të qytetit në mesditë. Dhe gjerë sot nuk ekziston asnjë pistë në hetimin e kësaj ngjarje për shkakun e vetëm, sepse pista e vetme është pista shtetërore. Që ditën e parë informova shqiptarët se kjo ishte një vrasje, një masakër me licencë qeveritare të Edi Ramës. Sepse banda Bajri është banda e cila rëmbeu mandatin e kryetarit bashkisë dhe e është betuar Edi Ramës se do i garantoj mandatin në Shkodër me dhunë dhe terror. Banda Bajri në kundër shpërblim për shërbimet kriminale që i bën Edi Rams qeverisë ti është autorizue të pastroj si pas gjuhës tyre terenin nga çdo lloj vështërsie që mund të ketë për të siguruar mandatin. Kur un deklarova se pjesëmarrëse në këtë masakër është policia e shtetit të Shkodrës, mondi i cili u duhej atyre si pas regjistrimeve për të kryer ca punë. Na duhet mondi se kemë për të kryer ca punë. Mondi qëndron në krye të vendosjes së narkopolicisë në shërbim të bandës. Por nuk është vetëm mondi. Mondi tjetër në krye të ministrisë është një përfaqësues i njerëz prej bandave më të rrezikshme të Shqipërisë dhe të Ballkanit i Troplinëve. Ai është emëruar aty nga banda e Troplinëve për të mbuluar të gjithë dëmtarin e tyre dhe të ortakëve të tyre kudo në Shqipëri. Kurse mondi tjetër famëzi në krye të policisë, implikuar në trafiqe por dhe në vrasje, siç flitet rëndom, përfaqëson bandën e Elbasanit. Kur do njëherë krimi nuk ka patur përfaqësues më të fuqishëm dhe më të shumët se në qeverin aktuale të Edi Ramës? Vetë Edi Rama pohoj sa i është përdorus, ka qenë përdorus i ankroçatve dhe se mund t'i dalë emri kum i cituar. Dihet se Edi Rama për përdorim skaj i sisi është denoncuar botërisht në mediat më të mëdha të botës nga ish partnerja e famëziut Meg Gonigal, mbasi ajo thotë se me bisedat e tij të gjata
me Skaj i Sinsi nuk ishin të sosur me Edi Ramën. Por, përfaqësues tjetër i botës së krimit në qeveri është Tauland Balaja, Bala, Bego, Jaris e të tjerë. Një kriminel me dokumenta i vërtetuar se është akuzuar për vrasjen në sallën e gjyqit, nga dëshmitar në sallën e gjyqit. Me dokumenta i vërtetuar se ka ndërhyrë në mënyrë intensive për të dhënë tender bandave. Me dokumenta i vërtetuar se ka liruar, ka urdhëruar Vastakën të liroj vrasit e Lulzim Kulls, terrorist që vendosen në shalin e biciklets, tritolin për ta hedhur atë në erë, por dhe kalimtar të tjerë. Udhëtimi Altin Dumanit në Shkodër ishte dëshmi e kthimit të kriminelit në vendin e krimit, sepse krimet e kryera në Shkodër që të gjitha flejnë në dosjet që mban në sirtar me i likë 100 herë se Nureddini Altini i prokurorisë speciale. Pra, siç e shifni, kaluan 10 ditë, ndonë se Shkodra e dinë shumë mirë, edhe doresin, edhe prositësin. Por, këto nuk mund të, këto do po i mbyllë. Altin Dumani, po i mbyllë. Mondi i Sulës, po i mbyllë. Proda i bandave, Hoxha i bandave dhe Edi Rama që ka licensuar. E konsiderova domosdoshme të paraqes para medjave dëshmin tjetër pra. Sot pas 10 ditësh as një pistë, sepse pistë e vetme është shteti. Së dyti, në duhet të rikthehem përsëri buxhetit të nderuar gazetare dhe gazetarë dhe të dashur qytetarë dhe qytetarë. Sepse ky është buxheti i vjedhjes më të madhe në historinë tonë kombëtare. Do nalem vetëm në dy tre momente. Buxheti i shtetësisë dhe arsimit së bashku janë gjithsejt 5.4% të GDP-së. Ndërkohë që premtimi i mashtruesit Edi Rama në kryet herës ka qenë për një buxhet për arsimin prej 5%. Por të lësh një buxhet prej 2.6% prej 2.9% për shtetësinë dhe të lësh të smurët që mund të shërohen, që mund të jetojnë shumë vite me shumë,
pa mjekimet bazë, si që ka ndodhur në spitalin onkologjik dhe jo vetëm spitalin onkologjik, duke patur të gjitha mundësit për t'i siguruar ato, për bën një krim të vërtet kundër njerëzimit. Ju jeni dëshmitar se çfarë gjendje katastrofale, kshinjerëzore, ekziston në spitalin onkologjik, qendër e vetme e trajtimit të smurve me patologji, me neoplazira në Shqipëri. Ndonë se kjo smundje, për nga graviteti te i kalon të gjitha grupet tjera, për nga pesha rënditet e treta në shkallë kombëtare, për këtë smundje Shqipëria ka paguën gjithsejt 55 mjek rrogëtar dhe ndërkohë që një shërbim onkologjik mbarkombëtar duhet të bazohej ose duhet të kishte të paktën minimumi një numër mjekësh 4 herë më shumë se sa ky që ka sot. Mos harroni se normalisht Shqipëria duhet të ketë si ka tani sigurisht, po duhet të ketë të paktën 4000 mjek. Ajo që ndodh në spitalin onkologjik është aktakuza më e rëndë. Më e rëndë. Në rrafshin njerëzor, por e diramen. Ogerta Manastirliu. Korben e Covidit. Si që quen rëndom populli. Për drejtuosit e qendrës spitalore në Tereza, por dhe drejtuosit e spitalit onkologjik. E pa shembull në botë, ju them unë ju, ndjej një keqardhje shumë të madhe, sepse jam i vetëdijshëm që ata mjek, ato infirmierë,